Për bala mes dëshmitarit të drejtsis luftareqi dhe katërt panderove të arestuar për vrasit e vajdin lames e Klodian Saliut, ka dështuar për herë të tetë, shkaku për mungesareqi në seansën ku gjykata të të dëgjonte deklarimet e ti në lidhje me gjaret e ndodhura 18 vite më parë, por a i në përmjet një letre i kërkojë gjykatës që t'i ap deklarime nga ambjendet e burgut për mes aplikacionit Skype për shkak të gjëndje si otë mirë shëndetësore. Nuk kam më mundësi as fizike as shëndetësore për të paraqitur në gjykatë. Jam paraqitur 5 herë dhe seancat nuk janë bërë dhe jo për fajin tim. Jam gati të dëshmoj me videokonferencë, por jam me terapi të rregullt mjekimi. Gjatë dëshmisë që do të jap nga ambientet e qelisë, le të jenë të pranishëm edhe avokatët e të pandehurve, por edhe 2 ose 3 gazetarë. Gjykata të ketë parasysh edhe sigurinë time gjatë transportimit nga burgu i Drenovës në Tiranë. Shoqërimi im në gjykatë është si të sjellës qingjin mes ujqërve. Në seancën e së hënës, avokatët mbrojtës të Viktori Merit, Indrit Rusit, Pleure Ndervishajt, Lurizim Berishës, Indrit Taulajt dhe Emiliano Shulazit, kërkuan që reqit të paracitet në gjykat dhe mos meret parasysh kërkesa e ti, të njëti që ndrim bajti dhe njën nga të arestuarit Emiliano Shulazi, duke kërkuar balafashimin me lufta reqin për të apartë të gjithë në sy, kur t'i apë dëshmin e ti. Edhepse prokurori e posaq me Lida Kaçkini kërkoj që e ti të meret në përmjet lidjes audio ajo nuk u morë parasysh nga gjukata që urdhëroj shëqërimin e dëtyrushëm të luftareqit, dërsa seansa e radhës do të mbajt më 20 mars. Dëshmi e këti të fundit ka vënë në në akuz, emrat të një orë të botës të krimit, për dy vrasjet e ndodhura në vitin 2005, atë të Vajdin Lames dhe Klodian Saliut.